Në zënësit e shkollës filore Mustafa Kemal Ataturk në fshatin Koliçani e Përm të Shkupi do të mësojnë hapësira të reja tërsisht të rinovuara. Pas shumë viteve, kjo shkollë do të ketë një interier dhe eksterier krejtësisht të ri, për të cilin kanë kontribuar më shumë persona. E donator më i vogël në moshë është 13 vjeçari Esme Nuhiu nga Shkupi, i cili kishte vendosur që kursimet e tia t'i japë për shkollën e fshatit të babait të tij. Madje ka edhe një mesazh për bashkëmoshatarët. Unë jam Esme Nuhiu, klasa e 8 dhe mësojnë në shkollën filore 8 marsi në Shkup në ndryshe Qajr. Pse vendose ta bëni këtë donacion për këtë shkollë? Sepse e di që edhe baba im është bashkë katundar i këti fshati dhe për ata edhe mu mërë një knatësi që thash me si kam kushte mundi që të ndimoj edhe në këtë shkollë. Shpresoj që edhe ato të kenë kushte sa më të mira dhe të mund të ndimojnë, po ato kushte vinë çdo herë me mësim dhe shpresoj që të ketë gjenerata sa më të mira në këtë shkollë. Donacionin me vlerë më të konsiderueshme e kishte bërë shoqata bamirëse amerikane LDS Charity. But you've taken it much farther than that. Ne jemi shumë të gëzuar që ju shohim juve me këtë dashuri të madhe, me pasion për shkollën, për këta nxënës, për këta mësimdhënës. Jemi shumë të lumtur dhe të prekur nga kjo ndjenjë e fortë që ju posedoni për arsimin dhe shkollën në përgjithësi dhe vendin tuaj. Kryetari i shkollës Sabri Mir dhe kryetari i komunës së Studeniçanit Azem Sadiku falenderuan donatorët dhe thanë se kjo ditë do të vendoset në historinë e kësaj shkolle. Dita e sotme do të hyjë në historinë e kësaj shkolle pasi është bërë rikonstruimi i plotë i shkollës, ndërtimi i toaleteve të brendshme dhe rregullimi i oborrit të shkollës. Në emrin e nxënësve, të mësuesve dhe në emrin tim falenderoj donatorët. Unë dua që në veçanti ti përshëndes dhe ti falenderoj për ndihmën nga miqë tanë Amerikan, organizata, tash nuk më kujtohet se si. Më thonë shumë falenderit për ndihmën. Në emër të gjithë qytetarëve të komunës Studeniçanit, ju falenderoj. Do të jemi mirënjohës për gjithë çka që keni bërë për këtë nxënës, për këtë shkollë. Ndërkaq kryetari i Këshillit të Fshatit Abdullah Alili, i cili kishte dhënë kontribut të madh për këtë projekt, tha se shkolla i përmbush kushtet europiane dhe se punimet në këtë shkollë do të vazhdojnë. Se me renovimin e shkollës, shkolla arriti një hije të bukur, të ndryshme, që i përshkushtohen edhe standardet evropiane. Po a ka përfunduar, asesin. Me pranverën e 2024-tës, përsëri do të fillojmë edhe me disa punë të vogla që janë në eksterier. Në oborin, me rrethin e shkollës. Shkolla filore Mustafa Kemal Ataturk numëron rreth 50 nxënës.